Edhe sa mirësi e madhe ma Zoti gjithësisë është, që na e ka bërë të mundun me umbledh me njëri tjetrin në këtë muaj të begat të Ramazanit, me marrë e me dhanë me njëri tjetrin, me e përhajru njëri tjetrin, me ulut për njëri tjetrin, me këmby e diçka në sopën e iftarit me njëri tjetrin duke ja marrë shpërblimin dhe duke ja dhanë shpërblimin e Ramazanit njëri tjetrin, e për të ba thuj pa fund, prej mirësive dhe rrugëve dhe hajrit, drejt të cilave nafton Zoti i gjithësis me këtestin të begat, të adurimit, të përfitimit, të njëriut nga Zoti i ti. E përmenda dhe në dersin e ditës e gjumëan, nësa Allahu Subhanahu wa ta'ala urnon të thotë, es-sawmu li wa ana ajzi bihi, agjërimi është i imi dhe unë e jap shpërblimin për te, unë edhe ju çfarë duhet i themi Zotit të gjithësis në këtë muaj të madhushëm të Ramazanit? Çfarë është e jona? Çfarë është e jona në marrëdhënien tonë me Allahun Azza wa Jall? Duaj me zemër që dashnia e Allahut është e imja. Kurani familar dhe udhëzimi i tij është i imi. Ky agjërim i bukur për cilin ka marrë malli është i imi. Mirësitë pa fund të këtij muaji të begat të Ramazanit janë të mia dhe do të bëj atë që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka kërkuar prej meje. Dhe prej të gjithëve deri në ditën e fundit, wa arullaha min anfusikum khaira. Dëshmojini Allahut, tregojini Allahut më të mirën nga vetja juaj. Në kohë si këto në të cilat ne përpëlitemi, edhe në sfida, edhe të papritura të çuditshme me të cilat përballemi ne dhe raca njerëzore, patjetër që njeriu ka nevojë për një shteg, për një udhë, në përmjet të cilës të mëritek balsami, të këqetësia, të rehatia e shpirtit, për të largu sa do pak nga kjo zamadahie e madhe, në të cilën përpëlitet raca njerëzore, thirrje pa fund që e marri njeriu në përdore drejt ateizmit, shturjes morale, devijimit nga besimi, prishjes e familjes, shkatërimit të vlerave, minosjes e urave të virtytit, çfarë të bajnë muslimani, i vjen muaj i madhnushëm i Ramazanit për t'i thënë, në përmjet Kur'anit famëlar të, ja e ju alledhina amanu, o ju të cilët keni besuar, si për të thënë, të zgjohni nga hutimi, dhe ejani se kjo thirrje është për ju, dhe çdo kush që e ka një zerre sa do të vogël të besimit në zemër, e kupton se kjo thirrje është për të dhe shpirtin e tij, dhe largohet nga kjo botë siç largohemi çdo ditë kur themi Allahu Ekber, duke i dhënë shpinën botës dhe derdeve të saj, largohet me zemrën e tij dhe shpirtin e tij duke vrapuar drejt Allahut Azza wa Jell, i cili urdhëron agjërimin. Dhe besimtari që i thot ja Rab, të përgjigjen me zemër dhe me shpirt dhe me zikë kam prit me ardhë këtë muaj i begat i Ramazanit, sepse besimtari e din shumë mirë se çfarë është Ramazanit.